Ne-am avut ușiu să ți la tiant în damă prei bashk shortit. Am bështetë në ndonjë lloj foto. Po, edhe ato veç sigurisht do të më pru dokumentacione me pa që është e vënë vetme. Çka mundet me përfitu ato? Edhe ato nëse kanë fëmijë me him sponsorizëm, besa kemi dhe projekte me qenësa. Edhe fa nëse dhe se janë dy vërcun print, po, në arritmin vetë mundet me përfitu po, mundet, veç, sigurisht do të më pru dokumentacione me ditë me pa evidencën që është e diforcuar edhe kështu që organizata e ndihmon. Kemi edhe një projekt të grave me rroba qepsi, po përfshien 10 gra, edhe po mundohemi me realizu dhe një mini fabrik për me realizu brendin ton të teshave. Tash kemi fillu me aktivitetin e trajnimeve. Dhe kjo, do më thonë, këto gra janë nana me jetima, apo janë... Ka, kryesisht janë nana me jetima, krye familjare, po kemi përfshien edhe rastet të tjera që kanë dashme me kry trajnimin. Kështu që jenë nana, trajnimi është përfundun dhe nas, tash është edhe në Prishtinë dhe sa ka fillu trajnimi. Edhe, me sa pjesë mas? Jenë dikun 15 mili grup, 15 mili grup, kështu që 30 pjesë mas. Arrin 30 gram me u po, alarsu po, me pas në tajnë. Edhe kjo ka me vazhdu, po, pa tjetër, edhe kjo ka me vazhdu tutje që gjithdo herë me marë trajnimi, të interesuara që dojë me kry trajnimi, me formu grupe treja që me vazhdu kjo në vazhdimësi me kry një trajnim që i bon ato të pavarura në nështë ta njësër dal një biznismene e hop ose qep diqka. Në fakt, krejt kjo ke një loj e feminizmi, në mbështetja kryesore e islamik relifit të gratë, të nënat. Realisht, krejt una në gratë. S'kisha me qujtë... Una e qujtë e me qëllim, sepse po keq kuptohet feminizmi. Po. Unë e feminizmi me kuptoj nëse një Një gru ashtu për balë, me svit ati me kap dorën edhe me... Qashtu është. Me ngrit. E kjo është e që e me ty jam, shpeshar e thamë që po keq kuptu, po përshka këtë që një keq kuptime i ka një dhe nuk është... Po ta vranë veshin edhe të vranë veshin, kështu që nështë ta me qytë ma një një bështetje për gratë, gratë për gratë, edhe se cili prej, jo veç gratë për gratë, po se cili për me kontribu edhe me... Me i bo grazove të vetës. Me i bo grazove të vetës, qashtu. Se në i herë thujnë nga thëna në të bërë, në mesë që ndrë një datitar. E vërtit. Dëmë thënë kemi shumë zëra, në mërë të feminizmit, po nuk kemi shumë njerës. Në herë thalen për shtypjen që pikrisht ata që punojnë shumë për ngritjen, emancipimin edhe pavarësimin e femrës, nuk dalin shumë si përfaqë. Albulen atë thrasin media tjera për mishpalos krejt këto benefite, këto të mira që i bëni për...